Realisht është bo barrë për ta. Nuk po mujnë me i qelë sytë prej historisë Rugova, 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 po mundohen me mojtë elektoratin njerëz të vdekur. Identifikohet me Rugovën Lumiri. Lumiri, Lumiri, ndërsa Lumiri, LDK-ja provoi me nxjerr fytyra të reja. Po shumë vetë aty që identifikohet me Rugovën, mo, Ishte Paris Guri kandidat. Ata të vjetrit sa U zgjodh në shkurt. S'ka më, Po po, humbi në dhjetor. Po, po. Pse humbi? Se nuk ke alternative duhur për Për LDK. elektoratin e LDK-s. Po ç'të prandaj po them. Ajo vajza tjetër Ymeri, ajo fitoi, pse? Edhe shumë shpejt u kap me elektoratin e LDK-s. Mrena 2-3 mujve arriti me i bo votat për me bo deputete. Ato e bënën deklaratat e saj publike, pjesëmarrja në emisione, Aktiviteti. aktiviteti, do Po të janë thotë, gjeturat e saj. Po, atëherë, do të thotë, ajo s'ka ardhë me frymë rugoviane. Jo, ajo E ka qysh ardhë me fitoi punën e atëherë, saj, po, do nuk më ka s'ka ardhë me frymë kashelashe. rugoviane, ka Po punë. çka që thash unë, do Si që tha Visari, LDK-ja do të do të më zhvesh për petkut Angazhim të edhe këta. aspektit rugovist. Po, Nuk ka ma frymë rugove. Jo, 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 gom, Jo, atje, që rugovizmin, gom, gom. Jo, rugovizmi, rugovizmi, Shiko, rugovizmi ka përfundu, sepse na jemi sot shtet. Rugovizmi,